Fëmijët shkodranë sollën gëzimin e festës dhe energjinë e bukur të kësaj date më rëndësipur mbar botën, festës së Krishtlindjes. Koncerti u titullua Nina Nana dhe organizua nga Shoqënia Kulturore Artistike Ilirikum, miqtë e Shën Franceskut, në bashkëpunim me Shkollën e Muzikës Prenk Jakova dhe Orkestrën e Harqeve Viola Bajraktari. Ashtë hera dy që japim këtë koncert, edhe vjet, taman ideja ishte Zotnia Anton Kaftallit, që pat me baj bashkëpunim me Shoqaten dhe me Shoqënin Ilirikum, pra Shoqaten Mark Kaftallit dhe Shoqënin Ilirikum. Këtë vjet është hera e dytë që bajmë me fëmijët e Ilirikumit dhe këtu pjesa më madhe janë fëmijët e shkollës muzikës dhe orkestra e fëmijëve, pra Harqet, ansambli Viola Bajraktari, që janë të gjithë janë nxënës të shkollës muzikës. Tashmë jena në pritje të festës së madhe të Krishtlindjes, në pritje të lindjes së foshnjës hyjnore, e kjo është një gëzim i veçantë dhe që na e shprehim pikërisht me këtë motiv, që është edhe një motiv frymëzimit për shumë autor, shumë kompozitor, shumë muzikanta. Viti i dytë që unë marr pjesë në këtë aktivitet, me kënaqësi më të madhe normalisht sepse është edhe atmosfera e gëzuar me festave. Si mjet do marrim pjesë me disa numra, një numër solo Nina Nana, që i përshtatet normalisht formatit koncertit, një duet me kolegët e mi, dhe një trio e kombinuar dhe transituar posaçërisht nga unë për këtë koncert. Presojmë shumë që në këtë ditë festash, ditë shtira, por ditë festash normalisht japim secili kontributin artistik atë sa ka mundësi. Qysh prej faqes tjetër, ka kanë fill për ky ka kanë projekt qysh i vjetshëm për me vazhduar dhe si mjet. Me marrimin e faqes tjetër kena nisë fill të do të thonë që kishim atë koncertin në Elbasan, kena nisë përgatitit për këtë faqe. Të gjithë pjesëtarët, pra, ata që interpretojnë si në instrumenta, si në vokal, si në fjallë artistike, janë fëmijë të vegjël. Një natë kushtuar Krishtlindjes me poezi dhe këngë nga vetë të vegjlit, solli energji pozitive në këtë prag feste.